Mos du kon i shpejt. E pyet mësuesja nxënësin e klasës së parë. Nëse unë të jap një moll, një moll dhe një moll, atëherë sa molla do t'i kesh? 4 molla u përgjigj nxënësi. Mësuesja përsëriti të njëjtën pyetje duke menduar se nxënësi nuk e ka dëgjuar mirë, por nxënësi i jep të njëjtën përgjigje. Mësuesja e zgënjur e pyeti përsëri, për kësaj radhe mori shembull protokollin, sepse e dinte se atij i pëlqen protokolli. Përgjigja e tij ishte 3 portokalli. Pastaj mësuesja e pyet sërish për molla, por ai prap i tha 4 molla. Mësuesja e zemëruar filloi të vërtas, po ku qëndron dyshimi? Djali ju përgjigj, unë e kam një mollë në çantë. Mësimi nga kjo: kur dikush ju përgjigjet, e përgjigje e ti nuk është e njëjtë me atë që ju e mendoni, atëherë dijeni se ai e shikon nga një këndë vështrim tjetër dhe ka një arsye për këtë përgjigje, edhe pse ju këtë nuk e dini. Dëgjoni mirë opinionet e të tjerëve dhe mendoni për pikpamjet e tyre para se të gjykoni. Radio Lyro.